Desha të pyes se kam dëgju thotë se disa nga muslimanët për shkak të disa mëkateve që nuk janë penduar do të hyjnë në xhehenem e pas një kohe përsëri do të hyjnë në xhenet. Çka, pra çfarë ndodh nëse kemi bërë ndonjë mëkat e nuk na kujtohet specifikisht dhe kemi harruar për t'u penduar për të? Si të reagojmë në këtë rast dhe a ka ndonjë dua specifike? Allahu në suren Tahrim thotë, Ja ejuhelledhina amenu tubu ila Allahi taubeten nasuha. O ju që keni besuar, pendohuni me një pendim që i përfshin të gjitha gabimet që ke bërë, që keni bërë. Kështu që besimtari, nëse nuk i kujtohen mëkatet dhe është normale, nëse i ka harruar mëkatet dhe është normale që t'i harrojë, thotë, Allahumma ghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lant wa ma anta bihi a'lamu minni. Ose e thu shqip, o Zot më fal çfarë kam bo, o Zot më fal çfarë do të bëj, o Zot më fal çfarë e kam bërë haptas, o Zot më fal çfarë e kam bërë fshehurazi, o Zot më fal gjynahe që ti i di më mirë se sa unë dhe unë i kam harru. Këtë dua, këtë lutje pra, na e ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mund ta bësh edhe në gjuhën shqipe. O Allah, më fal për gjynahet që kam bërë. Më fal për gjynahet që do të bëj. Më fal për gjynahet që kam bërë haptas, më fal për gjynahet që kam bërë fshehurazi dhe më fal për ato gjynahe që unë i kam harru, po ti i din. Kush pendohet me këtë lloj pendimi, ia fshin Zoti të gjitha. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush thotë Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. I kërkoj falje Allahut të lartmadhëruar që të më fali dhe pendohem tek ai për çdo gjë që kam bërë. I Dërguari i Allahut sallallahu alejhi ve sellem thotë, Kush e thotë këtë formulë, pra edhe në gjuhën shqipe, nuk ka asnjë lloj problemi, Allahu do t'ia fali gjynahet edhe nëse është tërheq nga fusha e betejës. Tërheqja nga fusha e betejës është prej mëkateve të mëdha. Atëherë nëse njeriu e bën këtë dua, i fshihen të gjitha edhe nëse ka bërë ndonjë mëkat të madh. 3, Nuk është problem Nëse njeriu harron ndonjë mëkat, po e përfshin pendimi i tij i përgjithshëm. E përfshin pendimi i tij i përgjithshëm. Pra kur ti thu, O Zot më fal, të gjitha gjynahet që kam bërë, i përfshin edhe ato që ti nuk i mban mend. Kështu që stresi zero.